أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا فالندريم التاكوين اللهوت أشتا إي إي ويتمي تتسيل التاكوين تو فالندريم لوسيم الله سبحانه وتعالى جدا منصوي نيمة فالندريم أتا أشو سيجي تاكوين أتي إذا بسيمي تمانغو نكت فالندريم باچا بكيمي Mëshira, begatite Allahut, qofshin me profetin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, shokët e tij, gjithë ata që e pasuan dhe e pasojnë me mirësi deri ditën e Kiametit dhe ne bashkë me ta me mëshirën e madhe që Allahu ka dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që të na bëjë neve prej atyre të cilët profeti alayhi salatu wassalam ka thënë nuk grumbullohet një grup për njerëzve në një shtëpi për shtëpive të Allahut për të lexuar Kur'anin apo për ta mësuar atë mes vedi, vetë të zbresin në të mëshira e Allahut, qetësia, engjujt zbresin dhe luten për ne. Lutim Allahun që të jemi ne prej atyre që engjujt të kenë zbritur dhe të jenë bashkë me ne duke u lutur për ne për falje dhe mëshirë. Edhe sot me lehen e Allahut do vazhdojmë me librin mbroja e muslimanit për të plotësuar atë çka kemi nisur në dy mësimet e kaluara, edukatën e veshjes. Kemi trajtuar edukatën e veshjes në mënyrë të përgjithshme për çështjet që janë të përbashkëta mes burrave dhe grave. Dje kemi trajtuar cilat janë edukatat të cilat janë karakteristike veçantë për burrat dhe sot me lejen e Allahut do trajtojmë edukatën e veshjes përsa i përket grave, pra çka është karakteristik për gratë, të cilat janë edukatat, rregullat, çka është ndaluar, çka është e lejuar, dhe në fund fare nëse na ngelet kohë, do përmendim edhe diçka të shkurtër në lidhje me fëmijët, çka është e lejueshme për ta dhe çka nuk është e lejueshme, çka duhet kemi ne parasysh. Padyshim që Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë rëndësi të dyja palëve, si burrit edhe gruas. Dhe i ka bërë ata plotësues të njëri tjetrit. Buri plotëson gruan dhe gruaja plotëson burin, sepse Allahu subhanahu wa taala e krijoi Ademin alayhis salam dhe prej tij krijoi edhe Havan dhe prej tyre krijoi burra dhe gra shumë. Dhe kjo tregon që buri ka nevojë për gruan dhe gruaja ka nevojë për burin. Ne padyshim që për njeriu, e sidomos për muslimanët, gruaja është si një perl e shtrenjt që duhet ruajtur. Dhe nuk është ajo një mall që të shitet apo të blihet si pas dëshirave të njerëzve. Dhe ajo që ka është më rëndësishme, trupi i saj nuk është një mjet, nuk është një mall, nuk është një objekt me të cilin mund të bëjmë ne çka të duam. Ta shndërrojmë apo ta shesim apo ta blejmë apo ta shpërfytyrojmë apo të bëjmë me të çka të na dojë qefi neve. Përkundrazi, trupi i saj është i shenjtë. Nderi i saj është i shtrenjtë. Dhe vetë ajo është e shtrenjtë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala na ka mësuar neve dhe na ka orientuar që ta ruajmë të shenteri, ta ruajmë këtë perl të cilën Allahu ja ka dhënë njeriut. Dhe Islami është ai i cili, edhe pse nga armiqtë e Islamit konsiderohet si fe e prapambetur, feja e cila e ka burgosur gruan, feja e cila e ka nxjerr gruan prej natyrshmërisë së saj, përkundrazi. Islami është ai i cili ka dhënë të drejtat më të plota gruas më shumë se sa fete tjera. Dhe po të shikojmë dhe nuk dua të hyj tani të bëjmë krahasime dhe të bëjmë analiza të feve të tjera, por ata të cilët e kanë bërë këtë analizë në përshkrimet e tyre, në për libra të tyre të veçantë, kanë dalë në konkluzionin se gruaja ka arritur të ketë plotësimin e drejtësisë dhe të drejtave të saj më të larta vetëse në fenë islame. Dhe nuk e ka arritur ajo në asnjë lloj feje tjetër më përpara, apo në asnjë lloj komuniteti tjetër, apo në asnjë lloj grupacioni, qoftë ai politik, fetar, apo çfarëdo lloj qoftë ai.
Edhe për këtë arsye, Allahu subhanahu wa taala, profeti Muhammed alayhi salatu salam, na ka mësuar neve dhe feja islame na ka mësuar neve duke na treguar cilat janë të drejtat e gruas, duke filluar nga ato më të lartat e deri tek ato më të thjeshtat. Dhe na ka urdhëruar neve që të jemi të kujdesshëm ndaj kësaj gjëje. Dhe një prej atyre të drejtave, të cilat Islami ka dhënë rëndësi të madhe, është edhe veshja, për të cilën ne jemi duke folur. Ne e dim që Allahu subhanahu wa taala e krijoi njeriu në formën më të bukur dhe më të lartë. O laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ne kemi krijuar njeriu në formën më të bukur, më të lartë, më të përsosur, më madhështore. Nuk ka të krahasuar me të. Asnjë lloj prej krijesave. Kjo pse? Sepse e ka dalluar Allahu subhanahu wa taala me shumë cilësi. Një prej tyre është që Allahu subhanahu wa taala me duart e tij e ka krijuar domethën Ademin, siç ka ardhur në argumente të ndryshme që e ka krijuar, thotë e krijova bijedeje, pra me duart e mia. Gjithashtu e ka dalluar njeriu nga krijesat e tjera, sidomos nga kafshët, duke i dhënë atij mendje, duke e bërë atë mendor, të logjikoj, logjik. Çdo krijesë tjetër, ato që janë frymore, që kanë frymë, që kanë shpirt, kanë tru, ama nuk kanë mendje. Edhe peshku e ka trurin, ama nuk ka mendje të logjikoj. Ajo që ka organizohet jeta e tyre, kafshëve, është organizimi jetës në instinkt. Ndërsa njeriu ka instinktet, por ajo e cila e komandon njeriu është mendja, logjika. Dhe një dalim tjetër është në krahasim me kafshët, edhe pse po të hyjmë në një analizë pak të thellë, Allahu subhanahu wa taala edhe kafshëve u ka dhënë një lloj veshje. Dhe vajhalli njeriut, njeriu e ka urdhëruar të vishet, siç e kemi përmendur në fillim të këtij ligjërimi, ai në Kur'anor ku mbasi ndodhi ai problemi, ai gabimi dhe gjunahu i Ademit dhe Havas në çytin që i bëri shejtani dhe zbulua prej tyre paturpërsia, pra vendet e turpit, dhe ata filluan të mbuloheshin, pra që aty filloi, aty ishte piknisja e veshjes, dhe Allahu e urdhëroi ata të vishesin edhe pasardhësit, ne pra që jemi dhe ata që do vinë, që të vishen. Ama edhe të kafshët po të qikosh, ke një far, ekziston një far turpi, nëse do të qonim ashtu. Edhe kafsha e ruan ajo nderin e saj, e ruan ajo auretin e saj. Biles, për dietarve ka që kanë shkruajtur edhe në këtë çështje. Po të qikosh të analizosh kafshët, asnjë prej kafshëve, ose të ralla mund të jenë ato, që ta ketë auretin të zbuluar. Dhe vetëm kur vjen koha, siç e ka përmend në një libër të tij Ibn Qayyim Jauzi, kur i përmend disa prej kafshëve, vetëm kur vjen koha e shumimit të tyre, ndodhin ndryshime fiziologjike tek femrat e këtyre kafshëve në lidhje me shfaqjen e auretit të tyre në mënyrë që të mundsohet, domethënë, bashkimi dhe krijimi i familjes. Ndërsa në një jetë zakonshme nuk i shikon kafshët të jenë të tilla. Ndërsa njerëzit sot, Zoti na ruaj, sidomos gratë, mund të jenë bërë më keq se kafshët. Mund të dalin në rrugë dhe zëre se aureti tyre është i hapur, është i shfaqur. Pra janë bërë edhe më keq se kafshët. Ndërsa femra muslimane është ajo e cila është urdhëruar me turp, është urdhëruar me pastërti morale, shpirtërore, trupore, edhe padyshim që kjo ka ardhur me urdhër nga Allahu subhanahu wa taala, siç ka ardhur një ajet kuranor kur thot Allahu lartësuar, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Dhe thuaj besimtareve të ruajn shikimet e tyre dhe të ruajn auretet e tyre,
dhe mos të zbulojnë nga bukuria e tyre vetë se atë çka është e dukshme. Dhe ky është argumenti kuranor i cili i kanë dar dietarët që në kohën e sahabëve në dy mendime në lidhje me veshjen. Një grup prej tyre tek fjala illa ma dhahara minha, përveç asaj çka është e dukshme, ka thënë e dukshme është silueta, i thonë. Do më thënë, krejt pamja e jashtme, çka e shikojmë si trup, si konturi trupit. Pra, ata kanë futur edhe duart edhe fytyrën te kjo pjesë. Pra, gjithë çka duhet mbulohet dhe ajo çka shfaqet nga gruaja është pamja e saj e jashtme. Kur ne e shikojmë nga largë, vetëm thjesht ta shikojmë si kalep, ta shikojmë si trup. Dhe nuk shikojmë prej saj as duar, as sy, as fytyrë, as kem, as gjë prej gjë. Ky është mendimi i një, do më dhe një prej sahabve dhe prej tyre e morën djetart dhe ata janë me mendimin e farzijetit të mbulimit fytyrës. Ndërsa një sahab tjetër e ka komentuar duke thënë gjithçka përveç duarve dhe fytyrës. Dhe këtë fjalë e morën, pra duhet të mbuloj gruaja gjithçka dhe ajo çka veçohet janë duart dhe fytyra. Edhe e kanë marrë të dietarët e tjerë dhe janë ata të cilët nuk janë me farzijetin e mbulimit fytyrës edhe të duarve. Ky është një diskutim i gjatë mes dietarëve, çdo kush ka prur argumentet e veta, ne nuk qëndrojmë, domethënë, të japim tani se cila është më e saktë apo cila më e gabuara, për vetë faktin se kjo i takon dietarëve, ata të cilët janë në dijem shumë më lart se neve. Edhe normalisht ata i kanë dhënë shpjegimet e tyre se kush është më e mira kjo apo kjo. Nuk po qëndrojmë tek ajo. Ajo çka është e rëndësishme te ne tani që po përmendim, që Allahu e ka urdhëruar gruan të mbulohet. Normalisht brenda atyre kushteve, nëse ka marrë mendimin e parë, ajo është në rregull sepse është argumentuar me një fjalë sahabiu, me një fjalë dietarësh, të cilët kanë argumentet e tyre. Edhe nëse ka marrë mendimin tjetër për zbulimin e fytyrës, ajo prap është në rregull sepse ka marrë një bazë. Pra, nëse bën njërën prej tyre, ajo është në rregull. Problemi është nëse dalin jashtë këtij kufiri. Siç do ta shikojmë edhe më pas inshallah, tek kushtet. Një prej kushteve të para është ajo çka ne nisëm të flasim. Mbulimi i gjithë trupit të femrës. Përveç duarve dhe fytyrës, sipas njërit mendim, ose i gjithë trupit duke futur edhe fytyrën dhe duart, sipas mendimi tjetër të dietarëve. Pra, kushti i parë është që gruaja duhet të mbulojë krejt trupin. Edhe të mbulosh krejt trupin do të thotë që të plotësoj ato kushte të cilat do vinë pak më mbrapa. Do të thotë mbulim i trupit kur vërtet plotësohet kuptimi i fjalës mbulim i trupit. Se nuk do të thotë, si ta shikojmë më vonë inshallah, pak më mbrapa, nuk do të thotë mbulimi i trupit kur vesh rroba të holla. Ai nuk është mbulim. Mbulim do të thotë hijab, do të thotë, e ka ardhur fjala hijab, do të thotë hajabe. Do të thotë e mbrojti, e izoloi nga shikimi. U bë si një barierë mes syrit edhe trupit. Nëse syri e shikon lëkurën e gruas, do të thotë që kjo çka ajo ka marrë nuk po e kryen funksionin si duhet. Nuk është ajo hijab. Hijab nëse mes trupit të femrës edhe syrit të dikujt tjetër, mashkull apo femër qoftë, vihet kjo pengesa dhe nuk arrihet të depërtohet shikimi, të depërtohet te trupi i femrës. Atëherë kemi plotësuar kushtin e parë, edukatën e parë, që trupi i femrës është mbuluar. Në rregull. Kushti i dytë është të jetë jo e trash, po të jetë e dendur, të jetë jo e holl, në mënyrë që mos të shfaqet ajo çka është poshtë rrobës. Sot çka ndodh? Njeriu i shkret ka ngelur në hall, sidomos meshkujt, e sidomos rinia.
Kur është behar, gratë i vesim të shkurtra. E zbulojmë krejt original, do më thënë, pjesë e trupit. Kur vjen dimri që është ftohtë, nuk i veshin të shkurtra, por i veshin të ngushta. Të ngushta edhe, do më thënë, të holla, të i dukshme. Në të dyja rastet, është shkelur regulli kryesor i cili nuk konsiderohet mbulimi trupit. Pra, duhet të jetë e trash, jo e holl dhe as e të i dukshme. Sepse, si thamë, qëllimi i fjalës hijab është të ndaloj shikimin nga ajo çka është për te robës. Dhe për këtë ka ardhur një hadith i profetit alayhi salatu wassalam, kuptimi i cilit është dy kategori prej njerëzve do të jenë në zjarrin e xhehenemit. Një prej tyre janë disa njerëz të cilët i godasin njerëzit e tyre me disa litar si bishtat e lopëve. Dhe tjetra janë ato grat të cilat janë kasijatun, ariatun, mumilatun, mailatun, ruusa unne ke esnimetil buhtil maile, la jedhullne gjenne, wala jegjidne riheha, wa inne riheha, le ju gjedu min mesiret i këdha wa këdha. Kategoria dytë janë gratë, të cilat janë të veshura, të zhveshura. Ato cilat janë, do të shikojmë, mumilat, ma ilat, do të shikojmë që kuptimi ka. Kokat e tyre i kanë si gjungat e deveve. Dhe thotë, nuk të të ndjenë ato, nuk të hyjnë ato në xhenet, dhe asë do të ndjenë këto gratë dhe ata që ka, do më thënë, ira njerëzit pa të drejtë. Dhe nuk do të ndjenë erën e saj, aromën e xhenetit, edhe pse aroma e xhenetit do të ndijet prej largu. Dhe thot dietarët, cili është kuptimi kasijat? Kasijat, do më thënë të veshura, vetëm thjesht në emërtim. Po, të kam veshur unë. A u veshe e më i gru? Po, u vesha. Qa ka e vesh? Një cop lartë, një cop poshtë, të dyja, benas, ben 5 cm. Dhe thot janë veshur, thot. Kjo nuk është veshje. Dhe thot arijat, do më thënë të zbuluara në kuptimin e vërtet të fjales. Se ajo që ka ajo ka veshur, edhe pse mund quhet veshje. Dhe sot industria e modës synon më shumë te këto lloj robash. Ato janë mirë se të kursejnë, se nuk marrin shumë copë, po është problemi tjetër, do më thënë. Për një muslimane nuk mund bëhet kjo punë. Pra janë të veshura në emërtim, jemi të veshura, ama janë të zhveshura në vërtetësi. Nuk është roba ajo që ka kanë veshura ato. Dhe thot, mu milat, ma ilat. Ka kuptimin, janë ato femra të cilat kur hecin për dridhen. A i thoni për dridhen. Do më thënë ecën duke u tundur, duke lëvizur shpatat edhe vitet. Dhe kjo, çfarë ndodh? Kjo shkakton të bëhet ajo fitne për ata bura, apo qoftë edhe gra, të cilët i kanë zemët e sëmura. Kjo është e fjala mu milat. Ma ilat, çka janë? Jo vetëm që e bëjmë për veten e tyre, po i nxisin edhe të tjerat. Hajde të bëjmë dhe ne kështu, të ecim. Edhe këtu thon dietarët, vjen një regull tjetër, i cili indalohet grave muslimane të veshin taka të larta. Shkaku i saj, sepse ato ndimojnë në këtë karakteristik. Po të shikosh një grua e cila vesh taka të larta, do s'do ajo, me hir apo me pa hir, do t'a përdredhi trupin. Sepse është e tillë ecja, se ato janë pak të mundishme, ecja me taka. Edhe mënyra, edhe do s'do, do vitek kjo kategori, e parë. E dyta, vjen tek ajo ndalesa tjetër që i ka ndaluar Allahu të godasin me kemët e tyre, do më thënë tokën dhe të bëhet gjurëm. Dikur, ato gratë ka pas mbajt të zbukurimet, i ka pas mbajt të kema. Ka dhe sot që i mbajnë. A ka qenë dikur të robreshat, sot ke prej atyre që mund t'jenë pasanike ato, i mbajnë këto bërzulykët e floririt me lajle lule, që a i thonë këshu, me dzidza, me kështu, këto, si zile, diçka. Edhe i venë këtu të kemët. Dhe ku kam pasecur ato, ato ja bënë dring, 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 do më thënë si punë
Si punë asajt peles apo asajt mushkës që i vea atë zilën këtu, atë komborën, e pa ndringë, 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 ndringë. Edhe ato, kur ka pasequr, prandaj ka ardhur ndales prej Allahut, do më thënë që nuk lejohet të ecin ato në mënyrë. Dhe dietarët kanë marrë nga ky ajet, kanë marrë çdo gjë që është e ngjashme me këtë punë dhe kanë futur edhe takat. Se kur ecën me taka ja bëjnë trang, trung, trang, trung, trang. Edhe ai çka ecën kur dëgjon atë tregullimin trang, trung, trang, trung, do kthehet, do shikoj dalë kush është u ec. Edhe bëhet fitne pastaj sepse nga kemët do shikoj deri lart e koka pastaj. Krejt çka ka veshur. Edhe kur është ajo me të shkurtër me të gjata, atëherë pastaj zoti na roqë do shikoj. Dhe çka ndodh? Ato jo vetëm që e bëjnë për veten e tyre, mu milat, por edhe stimulojnë të tjerat që ta bëjnë atë punë, pra tundja e trupit. Kjo ka ardhur ndales. Edhe ajo që ka thamë, kokat e tyre i kanë si gjungat e deveve, sepse, qa bëjnë, zakonisht femra është prej natyrës që e mbanë flokun e gjatë. Edhe mire është të mbanë flokun e gjatë. Qka bëjnë? Nuk e mbanë do më thëmë të tilë në mënyrë që mos duket, por e mbledhin, si që kemi thënë, e mbledhin e bëjnë kështu, ne i themi, nga anë tona i themi topus, e bëjnë kështu si gjungë të madhe, kështu, edhe krejt më këtu të qashqe kokës. Bides, kjo për fatë keqë edhe të muslimanet e gjenë, sidomos ato muslimane që në përgjithësi mbajnë ato shamit e shkurtra. Edhe këtu të punë e shamive, do patur kujdes, se shumë prej grave, duke veshur shamin, mundet pjesë e fytit të zbulohet. Edhe pse ka ardhur një ajet tjetër kuranor, thotë, dhe të mbuloni atë, do më thënë shamin e tyre, atë gjilbabin e tyre, mbi gjokset e tyre. Edhe thonë që mirë është shamia të jetë dhe në atë madhësi sa të mbulohet pjesa e gjokset të gruas. Nëse është e mundshme më e gjatë, akoma më mirë, por të paktën të jetë deri në të kufi. Ne sot shikojmë për fat keq një lloj mode që shumë prej grave e fusin shamin si është, e fusin poshtë bluzes, poshtë gjaketës, edhe del koka krejt e dukshme. Dhe pjesa e shpatullave krejt e dukshme. Tham, te kushti i parë që gruaja duhet të mbuloj sa të ketë mundësia jo pjesë të trupit që mos të tregohen format e trupit saj. Dhe e bëjnë si gjunga në kokë dhe kjo pa dyshim që është prej atyre cilësive që profeti a.s. i ka ndaluar. Pra, e para janë të veshura të zhveshura, e dyta që përdridhen dhe ndihmojnë të tjerat ose i nxisin të tjerat për të përdredhur dhe kokat e tyre i kanë të tilla. Edhe thot nuk do të hyjnë në xhenet, as nuk do ta ndjejnë erën. Është shumë e vështirë, shumë e rrezikshme kjo punë. Prandaj duhet të kem parasysh, domethënë qoftë burrat, qoftë edhe gratë, sepse edhe burrat, të cilët lejojnë gratë e tyre, bijat e tyre, modrat e tyre, halat e tyre, çka kanë ata afër, nëse i lejojnë në këtë kategori, rezikojnë edhe ata të jenë pjestarë në gjuna. Nëse ata nuk ja tregojnë, nëse ai ja tregon, edhe ajo, kuptohet, kur nuk është në posedimin e ti, për shembull, hala, tezja, diçka, nuk e përgjesë ti për te direkt, ti ja thua, të dëgjoj, elhamdulillah, nuk dëgjoj, ama gruan tënde, bijën tënde, e ke ti të tyrën tënde. Nuk mund të ta lësh ti gruan tënde me dalë prej shtëpie në atë forum, apo bijën tënde me dalë prej shtëpie me atë forum. Dhe të është vishu. Ndërojë veshje. Normalisht me edukatën e butë, e të mirë, në mënyrë që ti jesh sa më bindës në atë. Sepse ajo mund ta bëj, do ta bëj jo për hirtë Allahu, po mund ta bëj se do burri ashtu. Po jo, ne nuk do të arrim në atë. Do të arrim që gruaja, femra, qoftë gruaja, qoftë vajza, qoftë motrat, gjithkush kush është, ta bëj ajo me dëshirën e saj dhe me bindjen se po e bën për Allahun këtë punë, sepse është detyrë që Allahu e ka kërkuar, jo detyrë se po e kërkon burri, apo po e kërkon, siç e thon diçka, haj se po na kërkon hoxha dhe ta bëjmë. Jo, se kërkon hoxha atë. Ato çka fliten, çka kërkohen, janë çështje të fesë, nuk e kërkon hoxha. Sepse ekziston tek njerëzit një mendim i tillë, thotë haj se po na thot hoxha le ta bëjmë. Po jo. Një kusht tjetër është të mos jetë roba, veshja, thamë tek puna e kësajt, të mos jetë e të idukshme, të mos jetë e ngusht, të mos jetë e shkurtër, pra të i përsoj këto kushte. Dhe thonë djetarët e kanë vërtetuar
nga ana mjekësore, është vërtetuar se rrobat e ngushta janë shumë të dëmshme për trupin e femrës. Qoftë për njeriu, edhe qoftë edhe për domethënë gruan. Sepse ato shkaktojnë shtypjen e enëve të gjakut dhe kështu pengon qarkullimin e gjakut nëpër organizëm dhe tregojnë dhe thonë se kanë çuar to deri edhe në probleme infrakti, probleme zemrës. Ndërsa tjetra është kanë bërë studim në vendet evropiane në lidhje me shkaqet e sëmundjeve epidemike të lukurës tek femrat dhe kanë dalë në konkluzionin se ato femrat të cilat e kanë trupin e tyre të zbuluara dhe rrezet e diellit janë në kontakt të drejt për drejt, ato janë më të rrezikuara nga kjo problem. Pra ato gratë të cilat janë shkurtra, sidomos ato të cilat u pëlqen me shku në për plazhe edhe me marrat e ngjyrën e qokoladës, ajo ngjyrë e qokoladës nuk është vetëm se krijim i qelizave kanceroze, problematike, për të cilat shumë prej tyre kanë arritur edhe në vdekje. Biles, për ilustrim, më ka ndodhur dikur, para disa kohësh, kam qenë me një person, do më thënë, me një motër muslimane, edhe, motër muslimane, nëse, me bashkëshorten time, edhe, do më thënë, ka pasur atë veshin e saj, do më thënë, disa gjatë kështu, edhe kur kemi qenë në një spital, ka ardhë një prej infermierëve, edhe ishte verë, ishte behar, edhe i tha, a nuk e tha, vapti, tha, kështu, me këte, tha, ne, me kratë shkutë, tha, plasëm, tha. I tha, nusja, hajde këtu, i tha, bjerë e dorën, putë e tha këtu, në robë. Tha, wa, tha, ti qenë nge eftot, tha. Po, prandaj, tha, sepse juve duke ndajt lakurisht, tha, rezet e didit ju bjen direkt në lukur, tha, dhe e ndjeni nxehtësin, tha. Ndërsa, roba kur është mbi lukur, ajo e ruan rezet e didit. Edhe kjo që ka ndodhë, po të qikojmë në vendet arabe, tek burat, qofte dhe të gratë, po të burat, nga temperatura e madhe që ka, ata detyrohen të bajnë ato çallmat, rrobat e bardha. Pse? Në mënyrë që diellin mos depërtoj në lukurat e tyre. A do mundesh të rrinin në ato vende të rrinin me thjesht zbuluar? Absolutisht që jo. Ama gratë sot duket më e mirë të jenë lakuriq dhe nuk mendojnë se ato janë të kjo është e rrezikshme për trupin e tyre. Allahu subhanahu wa taala nuk e ka ndaluar diçka për njeriun vetëm se është dëm për te. Dhe nuk e ka lejuar diçka vetëm se është dobi për te. Nuk ka në një ndales apo një urdhëres të Allahut të jetë e kundërta. Pra të jetë një urdhëres që të jetë dëm për njeriun. Dhe të jetë një ndales që të jetë dobi për njeriun. Nuk ndodhë kjo absolutisht kur. Tham një kusht tjetër të mos jetë bukuri në vetën e saj. Pra ajo roba të mos jetë ajo, si që ndodhë sot, që e veshin me lajle lule, me ngjyrat shumë ta, me modele ekstravagante, për fat keq, edhe të kërobat, të hijabe, të grave, është futur moda. Kjo për fat keq. Sepse ne thamë, do më të nveshja, duhet të mos jetë tërheqë se për syrin. Do më në kure është brenda këtyre kushtëve, edhe nëse ajo është brenda kushtëve, por është me ngjyrat të shumë ta, është me modele, me mod, me diçka, me një prerje prak ekstravagante, ajo bëhet prap objekt shikimi për meshkuj. Gjithashtu, një kusht tjetër është të jetë tham e gjerë, jo e ngusht. Sepse prap nuk e arrin atë qëllimin që të mbuloj trupin ajo. Edhe pse mund ta ketë mbuluar krejt trupin, apo e ka mbuluar në një mënyrë që krejt trupi shikohet. Atëherë edhe kjo është e ndaluar për femrën muslimane. Për çdo femër, po për femrën muslimane akoma më shumë. Gjithashtu një karakteristikë tjetër është gruas muslimane nuk i lejohet të parfumoset dhe të dali në rrugë ose të jetë në prezencën e saj persona që nuk janë mahremi saj, që nuk janë njerëz të saj të afër me cilët Allahu e ka lejuar që ato të shikohen. Sepse kjo është akoma dhe më nxitse për imoralitetin. Dhe në një hadith që ka ardhur, profeti alayhis salatu vesselam tregon, thotë,
Ajo grua e cila parfumoset dhe del në rrugë për ta shikuar tjert, nuk është vetëm një grua e përdal. Pra një grua e cila për pëlqen imoralitetin. Sepse për çfarë po zbukurohet ajo? Për ta parë burrat e botës. I lejohet gruas të zbukurohet me gjithçka lloj zbukurimesh. Të lyret me gjithçka lloj parfumesh. Të veshë rrobat më ekstravagante që ajo do, por me kusht për burrin e saj. Dhe nëse burri i saj e pranon, se ka prej atyre burrave për shembull, nuk do që gruaja të parfumoset. Nuk do që për shembull gruaja të zbukurohet, thotë unë duk kështu natyrale për shembull. Më mirë natyrale se sa me ato kimikatet që ka janë ato. Ama nëse burri është dakord, i lejohet asaj të veshë edhe rrobat më ekstravagante. Të veshë edhe rrobat për shembull të ngushta, të bukura, të dukshme, si ti doja ajo, me burrin e saj. I lejohet të zbukurohet, domethënë të bëj atë makiazhin, çfarë do lloj doja ajo. Normalisht brenda natyrës çka janë prodhime halale. Normalisht. Gjithashtu edhe të parfumoset, por me burrin e saj. Jashtë kësajt nuk i lejohet. Biles, as me njerëz të saj të afëm nuk duhet të jetë ekstravagante. Do ta shikojmë pak më vonë cilat janë kushtet e veshjes së gruas në prezencë jashtë burrit të saj. Pra, këto ishin pak a shumë ato kushtet cilat ishin të përgjithshme në lidhje me femrën. Cila është rroba e femrës në shtëpinë e saj? Normalisht ne kemi thënë, kur e kemi sqaruar në fillim, që gruaja është ndarë në tre kategori veshja e saj. Veshje që i takon asajt me burtë saj, veshje që i takon asaj me njerëz dhe saj të afrëm, dhe veshje që i takon më sakt në katër kategori. Domethënë e para me burrin e saj, veç me burrin e saj, e dyta me pjesëtarët e saj të familjes, ata që quhen mahrem, pra janë mahrim, janë ata njerëzit e saj të afrëm, baba, vllai, domethënë njerëzit e saj të afrëm, e dyta, e treta, rroba e saj mes grave në mos prezencën e burrave, dhe e katërta, rroba e saj me njerëzit e tjerë, domethënë me burrat e tjerë. Me burrat e tjerë ne i përmendëm tani, do më thënë rregullat e saj të përgjithshme. Me burin pak a shumë e përmendëm, thamë, i lejohet asaj gjithë shka, shka ajo do të zveshi, sepse është buri i saj, është halali i saj. Ndërsa, ajo shka do të trajtojmë tani, është në lidhje me ambientin ku ajo është me njerës e saj të afrëm. Normalisht që nuk është e njëjta veshje si që është me burat e huaj. As e njëjta veshje si që është me burin e saj. Pra nuk mund dali, do më thënë, gruaja, bija, si që del me këmisht natës për shemull, si që del burit, ti dali babës. E dhe logike nuk është. Jo me që fetarisht nuk lejohet, normalisht. Ama edhe emboluar krejt, si që mund të jetë për shemull dikush prej motrave që mban nikabin që është krejt embolume, nuk mund t'i dali babës krejt me nikab. Pse? Sepse e ka lejuar Allahu që ajo ta shikoj, edhe ai ta shikoj. Pra, e ka lejuar Islami që në prezencën e mahremit mundet me zbulu ajo flokun e saj, mundet me zbulu krahët e saj, mundet me zbulu këmbët e saj, pra deri në kërcë për shembull, mund të jetë me rroba të thjeshta brenda atyre normave, të cilat nuk bëhen shkaktare për fesat. Edhe gjithashtu për sa i përket do patur kujdes për sa i përket fëmijëve të cilët nuk janë në bulug dhe ata të cilët janë në bulug. Pra ata të cilët e kanë rritur moshën e pjekurisë dhe ata të cilët nuk e kanë rritur. Ata të cilët nuk e kanë arritur, nuk ka problem që ajo të zbuloj bukuritë e saj. Ama ata të cilët e kanë arritur moshën e obligacionit, gruaja duhet të ketë kujdes që mos të zbulohet para tyre nëse ata nuk janë pjesë e mahremit të saj. Sepse mendon dikush të aq se fëmijë i vogël është, 10 vjeç. S'ka problem se më pa. Jo, duhet ta ruaj shenjtërinë e saj. Derisa ai është bër obligativ, atëherë 10 vjeç, 12 vjeç, 15 vjeç varet sipas njeriu, domethënë, se dikujt mund të vi ajo mosha e pubertetit, mund të vi më herët, dikujt i vjen më vonë. Pra, duhet të ketë kujdes gruaja në këtë çështje. Gjithashtu, mes grave e kemi trajtuar edhe në fillim të ligjëratës
i lejohet gruas në i fali shmërije, por normalisht, si që kanë thënë dietarët, mundet ajo dali edhe si që në ato kufi që është aureti burit, pra nga kërthiza edhe deri tek gjunjt. Por nëse, thonë dietarët, rezikohet fitnia, nuk i lejohet gruas as me zgrave të veproj kështu. Dhe kjo për fat keq, ndodh shumë që gratë abuzojnë me këtë. Thot, aq se jam me zgrave dhe kur grumullohen gratë, edhe për muslimankeve, ka ndodhur kjo. Do më na ka dëgjuar veshi, na kanë transmetuar, na kanë thënë që kur mblidhen gratë me njëra tjetër, rrobat më ekstravagante që ato kanë, dofta ato rroba me të cilat rrinë me burrat e tyre, dalin me zgrave. Gjys të zhveshura. Dofta përdorin dhe pak muzikën edhe këto. Dofta jo muzikë kështu me vegle diçka, po ato që kanë me defe me këto, edhe thonë, është e lejume defi, edhe me zgrave është e lejuar, do më dhënë të dalë shumë, dhe abuzojnë pak me këte. Por gruaja duhet jetë e ruajtur, edhe me zgrave. Duhet jetë e ruajtur, thamë, edhe me zgrave, sepse shëntëria e saj është shumë e madhe. Kjo ishte paka shumë përsa i përket edukatës që lidhet me gratë. Do qëndrojmë tek pjesa e fundit, inshallah, shkurtimisht diçka në lidhje me edukatën e fëmijëve të vegjël, dhe padyshim ajo çka e kemi trajtuar në fillim të ligjëratës të edukatës së burrave, kemi thënë që Allahu e ka krijuar burrin burr edhe gruan grua. Dhe kjo edukat duhet të behet dhe të praktikohet edhe të fëmijët. Fëmijëve që në moshë të vogël duhet të ndërtojmë personalitetin që u takon. Ai që ka është djalë, ti mësohet personaliteti si djalë. Ta ndjej veten si djalë, që nesër ai do bëhet një burrë. Qoftë në veshje, qoftë në ecje, qoftë në të folur, qoftë në gjithçka. Dhe ajo që ka është grua, në që ka është vajzë, duhet t'i mësohet asaj edukata si vajzë, se nesër ajo do bëhet një grua. Edhe ndonjëherë arrohet prak ose neglizhohet nga prindrit. Thonë ai se janë fëmijë të vegjël, edhe ndofta çunit i veshin rrobat e vajzës, edhe vajzët i veshin rrobat e çunit, edhe i lën të lozin bashk, çunat lozin me kukulla, edhe ata çunat, ata çupat, vajzat lozin me makina, me pushka, me, domethënë, ndryshojnë atë karakterin që duhet të ndërtohet fëmia. Gjithashtu duhet pa të parasysh që fëmija derisa janë të vegjël mund t'i lësh të luajnë bashk, qofshin ata edhe, do më thëmë, jo mahrem, jashtë kufirit të mahremit. Por nëse fillon të afrohet mosha e pubertetit, atyre duhet të ndajnë ata, sepse normalisht është më e mirë dhe më e udhës. Edhe pse të ne e zakon, do më thëmë, që ne i përzijem, do më thëmë, i bëjmë afër, edhe pse ndoshta me të ne shkelim rregullat e fesë, domethënë edhe me ata që tek ne konsiderohen si njerëz të afërt, por që me sheriat nuk janë të afërt, gjithsesi duhet kemi parasysh që fëmijëve t'u japim atë edukat që i takon njësoj një të rrituri. Pra burrat i bëjmë fëmijët i bëjmë burra dhe vajzat i bëjmë gra. Domethënë ti edukojmë me këtë edukat. Gjithashtu do kemi parasysh të jemi të kujdesshëm në edukatën që i jepim, që i japim, qoftë në marrjen e fesë, qoftë në çështjen e namazit, qoftë në mësimin e Kuranit. Kur ato rriten, siç ka ardhur porosia nga profeti alayhis salam, edhe nëse janë vëlla e motër, duhet t'i ndajmë nga krevati, mos flen bashkë ata. Ne është e mundshme edhe krejt në dhoma me i nda, sepse domethënë i mësojmë ata me një edukat me ruajtjen e shikimit. Dhe gjithashtu duhet të ketë parasysh, do më thënë, fëmija në sytë nenës, në sytë babës, duhet të ruaj veten e ti. Bile së tonë djetarët, kur arin një mosh 10 vjeqare, fëmija duhet të ketë kujdes edhe me auretin e ti. Do më thënë, mos të shikoj, as mos të luaj, as, do më thënë, të ketë të jetë i kujdeshëm me auretin e ti. Gjithashtu, të jetë i kujdeshëm me, dhe kjo i takon burave, dhe grave, ta ruajnë veten e tyre. Pra, në qovë se kanë diçka intime, ta mbejnë atë në vendi ku i takon, në dhomën e tyre, jo në prezencë të fëmijëve. Edhe pse në botën moderne është nder i madh që baba me, domethënë, me nenën
të bëjnë veprime intime në sytë fëmijës dhe e konsiderojnë se kjo është një edukat për ata që ata të mësojnë, por jo, për islami nuk është kështu. Prandaj dhe islami ka caktuar një edukat tjetër e cila i takon një teme tjetër, edukata e istidhanit, edukata e kërkimit të lejes. Do më dhënë fëmija edhe në dhomën e prindrëve duhet të yj me leje, duhet të trokasi se mund të rastisi që ta gjejnë nënën e ti me roba jo të do më thënë të mira, do më thënë me robat e gjumit, ose mund të jetë baba me nenën një pozicion të tillë që është shumë problem, dhe thonë dietarët, ose psikologët, fëmijës i fiksohet në tru ajo që ka shikon në atë kohën e vogël, dhe më pas fillon e analizon, edhe pse në qas nuk e kupton. Kur kam qenë në Itali, kam bërë një tem të veçantë në lidhje me punën e istiadhanit, edhe te kjo kam shuar shumë, se kishë shumë prej vllaznive, që nuk e dinin të edukat. Dhe dikush prej tyre, një prej atyre vlezërve, do më thënë thë, Allah dhe shpërbleta, sepse deri më tash ne nuk e kemi vënë kujdes kësaj gjëje. Dhe që atyre do më thënë u bë edukat në shtëpi, që gjithë kund kur hynte në derë do të rokiste fëmija, edhe pse ishte i vogël. Prandaj duhet kemi kujdes që t'i mësojmë fëmijët tanë me atë edukat e cila do t'i bëjë nesër ata burra të denjë, të devotshëm dhe gra të denja dhe të devotshme, edhe përsa i përket veshjeve, sidomos për burrat, për fëmijët, ajo që ka është ndaluar për burra, është ndaluar dhe për fëmijët. Dhe tregohet se një Abdullah ibn Mesudi i ka ardhur djali i tij, i cili kishte veshur një këmish mëndafshi. Ne thamë që mëndafshi për burrat është ndaluar. Dhe ai e pa dhe i ka thënë: "Kush ta ka veshur ty këtë?" I thotë: "Nëna ime." E ja mori, thotë, ja shqyeu, ja grisi, edhe i tha: "Shko thoj nënës tënde që të veshë një diçka tjetër përveç kësaj." Do më thënë, ja mësoj fëmijës në atë mosh që kjo robë nuk ben për burat. Dhe e mësoj dhe nenën e vetë që mos të jetë tolerante. Se ajtë se është fëmijë dhe t'ja veshim. Gjithashtu tek robat e fëmijëve është ajo që ka kemi sjaruar tek regullet e përgjithshme të robës. Duhet mundohemi që robat të jenë sa më largë figurave. Sidomos atyre personazheve që për fatë keqë na janë berë të detyrueshme. Personazhet e jo muslimanëve, domethënë nuk guxon ta blesh një rob, ta blesh një çantë, ta blesh një mjet shkollor, vetëse ta ketë ato atë figurë aty. Ne duhet mundohemi sa të kemi mundësi, edhe pse prodhimtaria dhe industria e prodhimit të robave, qoftë edhe të muslimanët, është e tillë. Unë edhe në Turki kur kam qenë, domethënë shumica e robave të fëmijëve bëheshin të tilla. Krejt me zbukurimin edhe me fotografia. Të paktën të jenë ato sa më larg atyre figurave dhe simboleve të jo muslimanëve. Nëse nuk eliminojmë dot atë, domethënë figurën, pamjen, të paktën mos ketë simbole, se bëhet dy fish gjunahu. Bëhet domethënë qoftë edhe pamja me shpirt, pra ajo figura që mund të ketë, qoftë edhe simboli jo muslimanëve. Të paktën marrim atë gjysmën e të keqes, si i thonë. Mes dy të këqijave të zgjidhim atë më të letën. Kjo ishte ajo çka kisha përgatitur në këto tre leksione, edukatën e veshjes, edhe kemi trajtuar edukatën e përgjithshme, edukatën që i takojnë burrave, edukatën që i takojnë grave, edhe padyshim që ajo çka ne flasim dhe sjellim në lidhje me këto edukata është vetëm se pak në lidhje me atë çka dietarët kanë folur dhe kanë shkruar. Lutim Allahun subhanehu te ala që të kemi arritur të përcjellim diçka të dobishme për vetë tona dhe për ju, dhe lusim Allahun subhanahu te ala që të na bëjë neve prej atyre të cilët përfitojnë nga ajo që dëgjojnë. Kjo ishte edhe ligjërata e fundit për këtë herë. Lusim Allahun subhanahu te ala që të na mundsohet në një herë tjetër dhe të jem me ju me gjithë kënaqësinë e madhe që kam, sepse ndihem shumë i gëzuar që gjeta një xhamat të tillë, alhamdulillah, dhe gjej rastin t'ju falenderoj edhe pse do ta bëj një falënderim një herë tjetër inshallah, domethënë erën e fundit, ditën e xhumës inshallah.
sepse thot siç ka ardhur në argumente, kush nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon Allahun. Dhe domethënë un ju falenderoj për zemërsisht për edukatën, respektin dhe mikpritjen që ju më ofruat mua, dhe gjithashtu për ju që prezantuat në mësim, normalisht ishte respekt për mua dhe edukat për mua, edhe për ju gjithashtu, që ishim bashk, dhe shpresoj që të kemi arritur diçka me njëri tjetrin, edhe lusim Allahun subhanahu wa taala që të na bashkojë në këtë dynja, edhe nëse nuk na bashkon në dynja, le të na bashkojë në ahiret, në xhenetet e tij të larta, me mëshirën dhe mirësinë e tij, të na falë gjunahet tona, edhe padyshim gjithçka çka un kam mujt të bëj në këto ditë, në këto mësime, nëse ka qenë ajo diçka e hajrit, nuk ka qenë vetëm me mirësinë dhe mëshirën e Allahut të kërcuar, dhe nëse ka qenë diçka e gabueshme, diçka jo atje ku duhet, pra e mangët, ka qenë prej vetes time dhe prej shejtanit. Lutim Allahun subhanahu wa taala të na beqetojë neve dhe juve. Allahu shpërblet më të mira. Subhaneke Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu shpërblet më të mira. Allah.